Zoja kryetare, nderuar koleg, mendoj që do të kishte qenë në nderin e këtij parlamenti që 4 ditë pas vrasjes një kryekomisari, kuvendi i Shqipërisë ta kishte filluar seancën me 2 minuta heshtje në nderim të atij punonjësi shteti të vrarë për shkak detyrës. Është turp për parlamentin që të cilët sikur s'ka ndodhur asgjë ndërkohë që në Shqipëri sot është një siguri publike të rënduar. 2 minuta heshtje i meritonte nga parlamenti shqiptar ai punonjës shteti. Ndërkohë zonja kryetare, në parantezë fjalës që lidhet për vlerësimin strategjik mjedisor. Për çfarë vlerësimi strategjik mjedisor të flasim kur në sallë ka frikë të vi ministri brëndshëm dhe t'japi shpjegime për këtë fotografi. Po, ti ke frikë nga Agron Kuliqi, zoti ministri brëndshëm. Ti ke frikë dhe ke që dje që fshiesh dhe nuk del në asnjë ekran televizori dhe t'japi shpjegime përse nuk i shkarkon këta 4 bark dera. Më falni, unë dëshiroj ta marrë si ndjes nga zotria që flet dhe nga gjithë kryetari grupit që në 2005 e kanë masakru me konferenca shtypit këtë komisar që sot nuk jeton, në për cilin e shprehin vimjen më të madhe. Në konferencat pa numër të shtypit nga zotria që po flet sot. Me dëshiren e madhe po e marrë për ndjes nga ana e tij dhe gjithë të tjerëve. Nuk keni lanë konferencë shtypit pasun muat, komisar, për cilën ne sot përullemi. Më dhimë shëri. Manushaqe, mbyllë gojen. Të lutem shumë. Hiqja fjallën zotris, je jashtë rënditis në bastë të nenit të regulores. Nuk lejohet me fyas një njëri, je jashtë regulores në qose ty nuk të shqetson qështja për cilën bëhet fjallë, ose kërkot falur pikrisht për atë komisar që sot nuk jeton. Të kërkosh të falur këtu, në parlament, timur ke dalë, konferenca shtypit të pa fund me duke sulmu policin dhe komisarin që sot si jeton. Kërkot falur, të falur. Për sulme që i ke ba për atë komisar që nuk jeton sot më. Nuk keni lanë gjata, thanë. Ashtu mërti zotri, ti po e mjë dhe këtë parlament, zdia vjen manë këtë parlament, ti ti zvjen manë këtë parlament. Ti nuk vjen manë këtë parlament zgjedhje të ashme, sa do që të shfrysh me mashtrime, o të them një gjaty, se më kam e të marak dhe do të them. Do të them, nuk i lanë gjatë pa thanë kundër e Salibërirës. O e ti i pari ma ato klientat e partisë ty që të majnë ma ato trekti që të banë. Dhe kemë në kompani që i ke disa qkrumë dhe të pashkrumë në deklaratën e pasurisë. Ti e, dhe jo vetën ti. Ma ato emra që ti përsërit, vazhdimisht e alën Salibërirës, je ti pagumë nga ato klientat. D'akord? Dhe kur je bashkë ma ato klientat ti të zverdhët ftyra kur të shofun. Kërkot falur për komisarin. Kërkot falur se s'ke lanë gjopë a thanë kumë dhe ati. Dhe edhe partia jote. Kërkot falur. Ullëtësh. Unë përkullëm para gjithdo polici që ka lanë jetën e ti për rendin dhe për qëtsin. Kurse ti s'ke lanë gurë pa helë kundër ati njeriut. S'ke lanë konferencë shtypi pa që bolla kundër ati polici dhe komisarit, d'akord? Të vinë turp të vinë. Po ku e qoni ftyrën mërë? Ku e qonë ftyrën mërë? Po ku ke ftyrë ti? E di që farëthejnë në zonën tane? Në fakt thënë, ku do të turpërote babën e ti po ti ishte pak mëj mirë? Ku e ti?
të lush me vdekjen, mor. Po keni 8 vite, mor, që luni me vdekjen. Po mendoj, mor, një sekund me ken njërju i familjes dhe bën politik. Po mendoj, mor, një sekund. Një sekund. Një sekund. Po ne jemi qenje njërzore, mor, me parë. Jemi qenje njërzore, mor, para se me ken qdo gjë. Po duhet kena dhimshëri për ato që nuk jetojnë ma. Po të pakten të heshim, mas i keni hel gurë kundra ti. Gurë dhe fjallë s'keni lanë pa thanë kundra ti. S'keni lanë gjapa ba kundra ti. Je jashtë temet, në qovë se do në folë për temen, merë fjallën dhe vazhdo. Qo, po du të dhe fjallën mrapën. Qo se do në folë për temen, ullu, undohë së batoj regullore. Në qovë se do një me folë, keni drejt, jashtë rendi disë, bëni që farë dëshëroni. Unë kam një regullore. Unë do respektoj regulloren. Jashtë rendi disë, keni drejt me folë për çdo temë që ju dëshironi dhe mendoni se keni drejtën tuaj. Brenda kësaj, keni ligjë. Atëherë minutat që i kanë met për çështjen në fjalë. Zoj, mirë, unë po e shkel kam regulloren, po ti me çfarë regullorie ke drejtë të më ndërpresësh fjalën? Dakor? Atëherë unë po ta them me rregull, me këtë rregullore që keni votuar. Po pusho, më pusho. Pusho. Në qofë se ti nuk vazhdojnë për qështi në rënditic, dhe të në pritët fjallë. O, zoj, unë nuk jam hipokrit. Unë nuk mund s'cilem dhe nuk mund komportohem me këtë s'ciljet të këti parlamenti sot. Pikës pari të kërkova ty dhe të marrë shti përgjësit për një kërkes dhe për një moral që duhet kishte këtë parlament sot të fillon të punën e vetë me 2 minuta eshtje për një komisar të vrarë. Dhe besoj se këtu kam... Do vazhdosh për rendin e ditë? O zoj, ta mbaroj. Në që se nuk do me vazhdoj për qështin e rendin e ditë, jam e dëtërume me të nëprej. Së tyti, zonja... Për qëfar do qështje të këtë registrum emrin për qështje jashtë rendin e ditë? Respekto regulore. Respekto regulore. Zoj, ky parlament nuk mund të hyjë sot në punime normale pa dhënë shpjegime ministri për... Atëherë, zotëria nuk mund të vazhdojnë me. Po mirë, si dush. Qo se zdanë me folë për andin e ditës, si dëshërsh. Alon do spaktoj regulloren. Për temen, ka minutat e ti. Për temen ka minutat e ti, për çdo tem tjetër ka emri në shkruar në qështje është rënditis. Kjo është parlamenti, kjo është regulloria. Ju i thoni vetë fjalë si dëshroni, nuk ju ndërhy për qështje është rënditis. Për qështje strategjisë mjedisore, nëse dëshron me folë, folë. Jo, jo. O, zonjë, da abis do të tesë për strategjinë në në fërë. Atëhere, me qenë se duhet flasim për strategjinë mjedisore. Zonja dhe zotri deputet, mjedisi shqiptar sot është indotur. është indotur edhe nga këta 4 barkdera të cilët kanë marrë në qafë punën e policisë shtetit. Mjedisi sot është ndotur edhe nga ky ministri pa aft, ministri më i pa aft në 100 vjet në kryet ministrisë brendshme. Mjedisi sot është ndotur edhe nga ai kryeministër që sot nuk ka burim. Vin parlament dhe sqaroi lidhjet e tij me bodyguardin në kryet policisë shtetit. Mjedisi sot është ndotur edhe nga sjellja brutale e këtij parlamenti që në vend që ta fillonte punën e vet me një respekt për një punonjës policisë shtetit, miratoj me shumicën e kartonave të saliut, dy vendime specifikisht kriminale. E para, shqitja e 4 hidrocentraleve që edhe... Je jashtë temë së rënditis. Je jashtë temë së rënditis. Nuk duhet shqiteshi. Por, do kërë gjithë rastin për me folë për se cilin për e tyre kur vjenë seanca. Mjedisi shqiptarë do të ndotet edhe nga lotaria kombëtare e Saliut. Pyetë shokun tani herë.
Pede pak shokun ta me cilën ban tregti. Mjedisi shqiptar do. Sa shoku ja atë. Me cilën ti ban tregti? Strategjia për mjedisin shqiptar, nderuar koleg deputet, duhet planifikojë dhe një çështje shumë të rëndësishme. Ky parlament është i ndotur sa të jetë kjo grua jam kryet ti. Me thanë drejtën, më ndotur se me të pas ty një këto mardial që s'ka me të pas ma nuk ka. Po kjo parlament ka me pështu për të jetë. Ti nuk rrën më në parlamentin arshëm. Dhe unë do jem më lumë të rabot që të mos kemë.